Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Shumë njërës nuk e dinë se janë të prekur nga diabeti dhe i trupi të ure faqë këto shenja. Êshtë të vlerësua se 90% e njerëzve që janë të prekur me diabetin të indektipi 2 dhe shumë për të cilve akoma nuk e dinë se vuen nga kjo së mundje. Edhe pse duket e dëmshme, simptomat që do ju tregojmë në këtë video mund t'ju tregojnë nëse po shfaqni problemin e diabetit të tipi 2. Një nga shenjat e para është edhe problemi i shikimit. Përkëtsimi i problemeve të shikimit mund të jetë shenja e diabetit. Personat me diabet të tipi 2 janë më të rrezikuar për sëmundje diabetike të syrit, një grup sëmundje të syrit të lidhura me diabetin, si retinopati diabetike, edema makulare diabetike. Urinimi i shtuar gjithashtu mund të një shenjë kryesore e diabetit. Rritja e urinimit është një simptomë e zakonshme e diabetit. Përveç niveleve të larta të sheqerit në gjak, diabeti mund të shkaktojë simptoma të tjera si urinimi i shpeshtë, dhe sipas mjekëve, kjo mund të jetë një problem kryesor. Kur sheqeri në gjak është kritikisht i lartë, ka më shumë glukozë në urinë. Kjo tërheq ujin nga trupi duke arritur vëllimin e daljes së urinës. Kjo është mënyra e trupit për e e të hequr qafë e sheqerin e tepërt, ku nuk ka insulin të mjaftu për të kryer punën. Gjithashtu një shenjë tjetër është se ju jeni gjithmonë shumë të etur. Së bashku me urinimin e shtuar, uria dhe etja vazhdushme mund të jenë shenjat të diabetit të tipi 2. Po pa marë parasysh se sa shumë pini, ju e ndëndieni si kur jeni të dehidratuar. I ndëtuaj atë tjitha si mund skujtuaj në fakt dhe kur ka shku më glukos në gjakon tuaj. Lodhja gjithashtu është një shenjë tjetër që mund të tregoj për praninë e diabetit. Nuk ka asnjë dyshim se luajtja e niveleve të sheqerit mund të shkaktojë lodhje. Kur sheqeri në gjak është shumë i lartë, gjaku i huaj mund të qarkullojë në mënyrë efikase, dhe qelizat tuaja nuk marrin oksigjen dhe lëndë ushqyese të nevojshme për të funksionuar në mënyrë optimale. Sheqeri i lartë në gjak mund të shkaktojë edhe inflamacione të trupit të njeriu dhe të rëndojë gjendjen e tij shpirtërore. Diabeti është një sëmundje që ndikon aftësinë e trupit tuaj për të prodhuar ose për të përgjigjur insulinës duke rezultuar në shfaqje të larta të gjakut. Simptomat e para mund të jenë delikate, sa disa prej mund të konsiderohen si të parëndësishme dhe mos i kushtoni rëndësi. Nëse nuk trajtohet diabeti jo vetëm që mund të çojë në ulçra, por edhe mund të zvogëlojë gjatësinë. Prandaj është e rëndësishme diagnostifikimi i tij në një kohë për cilat janë në simptomat e para që duhet të njihni. Etja dhe urinimi i shpejt. Shtimi etjes dhe urinimit janë në simptomat e zakonshme të diabetit. Kur jeni me diabet, veshkat mërë të thithin edhe të absorbojnë të gjithë sheqeri e tru. Kështu ca si e sheqerit përfundun në urin, duke marrë lëngjë nga indet e trupit, kjo shkakton edhe një kosisht urinim më të shpesht. Shtimi urinës. Uria së bashku edhe me urinimin të përmëndra me erët përbëjnë në shenjat kryesore të diabetit që gjdo i prekur nuk duhet i neglizhoj. Nëse trupi juaj nuk prodhon mjaftu e shumë insulin, nuk mund të konvertoj ushqimet në glukozën të uaj që ti përdorni për energji dhe kjo do të shkaktoj të hani më shumë ushqime. Lodhja Një tjetër shenjë zakonçme diabetit është lodhja e vazhdueshme. Kur jeni me diabet, ju ndjeni të lodhur dhe për të përgjumur gjatë gjithë kohës, por në të njëjtën arsye kjo për shkak edhe të urinës dhe etjes së shpeshtë. Qelizat tuaja nuk kanë mjaftueshëm glukozë për t'i përdorur për energji dhe hidratimi i shkaktuar nga urinimi më shpesh gjithashtu do të sjellë si më shumë lodhje. Shikimi i paqartë Shikimi i paqartë nuk është vetëm një shenjë problemeve serioze të syve, por mund të jetë edhe një shenjë shumë e brendshme e diabetit të ndryshime në sy janë zakonisht të korejgjueshme, ja pse është të nëndësishme të normalizohet nivelli shëqirit në gjak. Nëse diabeti nuk trajtohet, ndryshimet mund të paralemrojnë dhe të qojnë dheri në verëbëri. Humbja e peshës së papritur Humbja e papritur e peshës, ku një person i ndollë të humbas kilogramë në një peshë të konsiderueshme pa ndihme në dietave ose të ushtrimeve. Me qënë se trupi juaj nuk mund të përdorë glukozën si një burim energjie, ajë fillon e energie, aj digi ndyrën dhe muskuit për energji, duke shkaktuar kështu orën një peshe. Dhe hidratimi gjithashtu kontribon në humbje në papritur të peshes, pasi trupi juaj e përdorë gjitha lëngjet në dispozicion për të prëdhuar uri. Humbja e papritur e peshes është një shenje zakonç me diabetit të tipit një, por mund të preke dhe njerëzit që vuaj nga diabetit tipit 2. Plagë që me zimbyllen Plagë dhe apura që me zimbyllen janë simptomat dhe diabetit. Shë qëri lartë i gjakut, jo vetëm qërit inflamacioni në plagë, por gjithashtu qonë në qarkullimet të dopta të gjakut, duke e bërë të vështirë gjakun të arrijë dhe të rigeneroj të gjitha indet të dëmtuara. Pas që ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informu këne dhe miqtetu. Ushqime dhe perimet që luftojnë në sëmundje të sheqerit, diabetit janë edhe për përdorimet të ndryshme. Diabeti është një sëmundje kronike që ndodhë kur pankreasi nuk prëdhoni insulin mjaftu e shumë, ose kur trupi nuk mund të apërdorat të në mënyrë efektive, dhe quar gështu edhe në problemet të glukozës në gjak. Ka tre dhoje kryesore të diabetit. Diabeti tipi 1 i quajtur insulinovartës, që shkaktohet nga mas prodhimi insulinës, diabeti tipi dy i quajtur edhe diabet i pavarur nga insulina, vjen nga që trupi nuk mund të apërdur në mënyr efikase e insulinet. Njëzdit që anën bipesh ose nuk krye në veprimtari fizike, buajnë shpesh nga këto dy tipare. Diabeti i shtatë i shkaktuar nga sheqeri lartë në gjak gjë shtatë për të frenuar komplikacionet që diabeti i lartë mund të lerë në organizëm. Një tjetër grupi rëndësishme është edhe futja e sheqerit në organizëm orientimi i të cili duhet jetë drejt atyre me bazë bimore, pasi kështu me sasit e larta të atyre me shtazore, që i qenat mund të rritë në mënyrë të shpejt dhe të komplikojnë në gjithashtu jetën tuaj të përdiqme. Disa ushqime duhet i shtoni dhe disat këshilla të rëndësishme duhet i mba një mënd për para shdo recete që përdorni në mënyrë të pakontrodhuar edhe për trajtimin e këtyre problemeve. Aktiviteti fizik është një zgjidhje efikase në trajtimin e çdo problemi të mundshëm, duke e vënë trupin tuaj në punë të paktën 5 herë në javë, nga 45 minuta do ta keni më të lehtë të të bëni ball, nëse problemet është të tjera që i kanë ose trupin tuaj. Pasi duke qenë aktiv fizikisht, duke qenë gjithashtu të mbrojtur edhe nga ana ushqimore, do ta keni më të lehtë që të trajtoheni edhe problemet e diabetit. Përdorimi për ditë që mi mund të kjetë gjithashtu një rol në ndikimin dhe në shfaqen e diabetit. Rezultatet e ullëntimeve të, të fundit të publikuar në revista mjekësore të se femrat që hanin më shumë bulmet me ndyrë të ulët vuanin më pak nga diabetit tipi 2. Studiuesit mendojnë nëse një protein në bulmet mund të rrish edhe sekretimin e insulinës. Një shumë dhe shmëri u shqyëse si vitamina D, kalcium dhe magnes mund të ullë rezikun e diabetit përveç kësaj femrat që hanë shumë element mund të hanë edhe më pak ushqime të tjera, si ambëlsirat dhe cilat që kaktojnë edhe rezikun e plakjes nga diabeti. Të hamë më shumë drithra dhe fruta. Si pas një studimi të publikuar së fundmi në Universitetin e Cambridge, përdorimi drithrave të ndryshëm është më se efikas në parandalimin e diabetit, po kështu edhe për kërkimet të shumë të studiuesi zbuluan se, njëzit që hanë shumë fruta, se morën 21% më pak nga diabeti se ata që ha në pa. Njërës dhe që ha në 16 dhe të ushqimeve të ndryshme, kanë 20% më pak mundësi të së nga diabeti. Trajtimi gjithë mund duhet të mbështetet në kushtet individuale. Trajtimi diabeti duhet të ndryshoj nga personin në person. Si pas ullëzimeve të fundit të publikuar nga shëqata Amerikane Diabetit dhe shëqata Europiane e Shëndetit të Diabetikve, Tregues i sheqeri në gjak, avare gjithashtu nga mbipesha, mosha, gjinia shëndetësore, ndërlikimet e sëmundjeve të personave që këta mund të kene në përrapje në trupit të tyre. Si do qovë, nëse nivelli sheqeri në gjak gjatë tre muajve të trajtimit ende nuk mund të mbanë në kontrol, me pa tjetër duhet të bëni një vizit të mjeku jua specialist në mënyrë që të kuptoni qëfar nuk përshkon me trupin të uaj dhe qëfar receta duhet të ndishtni për arritje në rezultateve para prake të që nësishme në mbrojtja imuniteti dhe rritin aftësive të ti. Pas i ta të gjonit këtë video dhe juftoj ati bonit like dhe ta shpëndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të duhet.